Dërgjot shumë i që ka ardhë pikërisht në këtë pjesë të emisionim i mëgjesë Shqipërit, fokusohemi në fakt të problematikat ku do të kemi mundësi të fokusohemi të ekë të ndryshme të Shqipëris, do t'jenë dy të cilët sot do të marim informacione, Gjirokastra dhe Kuksi, por si fjithim do të shkoj me Gjirokastrën dhe me gazetarin të atje, Vangjel Shumeli, mi mjë Vangjel. Mirë mëgjesë, Shumel, buenos dias, <laughs> kam dhe unë të. Mi mëngjes Matilda, mi mëngjes Flori, mi mëngjes Shqipëri nga Gjirokastra. Tani, ne vazhdojmë edhe insistojmë dhe japim zë jehon uh, rekordeve të, të, të vazhdueshme të numrit të turistve uh, dhe vëmëndjes që japin ato uh, vëndëve të saktuar në Gjirokastrë, në rastin konkret uh, në shtëpin në muze, pra shtëpia kadere, por jo vetëm. Në fakt, Matilda, si që e thedhe vetë në prezentim, një nga asetet më të qmuara që ka Gjirokastra në këto vitet e fundit është pa diskutim, shtëpia muze Banesa e gjeniu të letrave shqipe Ismail Kadare, ku vizitorët në fakt shfaqin interes lidu me jetën dhe veprat e ti, si dhe për shtëpin e cila prezenton një shtëpi tradicionale karakteristike Gjirokastrite. Ky muze në fakt nga janari deri në fund të shtatorit kanë gjallu kuriozitetin e vizitorve vendas dhe të huaj. Bi botime letrare dhe reliket që kanë lidhje me jetën dhe krimtarin e Ismail Kadares. Nga janari deri në 30 shtator, muzeu është vizituar nga 5501 vizitor vendas e të huaj. Ku një rritje në fakt të interesit u shënua gjatë muajve, kori, gusht edhe në shtator. Pjesa dërmuese e të vizitorve që e frekuentojnë vazhdimisht banesën muzetë të shkrimtarit Ismail Kadare, janë kryesisht francez, holandez dhe belg. Brënda banesës Kadare, rikonceptimi përmbajtjes garaton një rukëtim interaktiv të vizitorve për gjatë fëmiris dhe rinisë shkrimtarit, duke cilë dhe të materializuara në objekte dhe video mesaje për jetimet autorit dhe pasaje të, li... të librave të ti. Ky muze ka hapur dyër er për vizitorët në datën 28 janar të vitit 2016. Historia e shtëpisë daton në vitin 1799 dhe u rindërtua pas djegjes aksidentale në vitin 1999. Kjo banes dohet brënda qëndrës historike në lagjën Palorto dhe ndërko ka statusin e monumentit të kulturës në kategorin e parë dhe ndërkaj Krahas banesës muze si vënd atrakcioni për vizitorë vendas dhe të huaj, shërben dhe si qëndër kulturore ku zhvillohen aktivitete të shumëta dhe nuk janë të pakta që ka ndodhur në brëndësi të, të kësaj banese muze në Gjirokastër. Me thënë vërtetën në Vangel, ditën e sot me duke si do të fokusohemi pikrisht e kështimi numërit të vizitorve, kemi folur kështu për numërin e lartë të vizitorve në shtëpin kadare, po të nërkohë nga krau tjetër do të fokusohemi edhe të klibohova turistike, apo jo? Urdroni ju lutën florë? Okej, okay, edhe njerë, atërë, Jemi fokusuar të kështimi të, të vizitorve. Folëm për e vizitorve në shtëpin katare që është shtuar ndjeshëm së fundmi, do të fokusohemi në temën e dytë tek Libohova turistike, apo e kam gabim? Je mëse i sakt, Flori. Libohova në fakt është pika e floririt në luginën e Drinos, është një nga, nga qytetet, nga zonat që trashgimin kulturore, historike, natyrore e bën akoma më të larmishme, jep pa akoma më te për bukuri dhe hieshi, traditës dhe identitetit edhe pasuris që mba në rajoni Gjirokastrës. Ku për gjatë këti viti, gjatë periudës janar-gusht të këti viti të 2024-ës, është vizituar nga 21.700 vizitor, kundërta 15.200 janë vendas, ndërsa 6.500 të huaj. Dhe krahasuar me vitin e kaluar, ku, ku, ku gjatë, kës, gjatë njëtës periudë është vizituar nga 18.900 vizitorë kundër ta, 13.100 ishin vendas dhe 5.800 të huaj, duke patur parasysh edhe nga për që ky vit ka shënuar një trend pozitiv dhe rritje përsa i përket lëvizjes së turisve krahasuar me një vit më parë në zonën e Libohovës, ku atrakcionet më të preferuar nga ana e vizitorve, përsa i përket kësaj zone mund të përmëndim pa diskutim kalan e Libohovës, kalan antike të Labovës e Kryqit, sarajet e Mufit Bej Libohovës, varet e pashalarve të Libohovës ku është edhe vari Isha Nishas, e motrës Ali Pash Tepelenës. Pelenës, përsa i përket turizmit religios, turizmit dërfetar, mund të përmëndim kishën e Labovës e Kryqit, kishën e Stojanit, të qenë e Melanit, kishën e Oshtevës dhe manastirin e Nivanit në zonën e Zagorijës. Dërsa përsa i përket trajshgjimis natyrore, pa diskutim që stolia e këti qytetit kras, kalas është edhe rapi madhështo, rapi shekullori vendosur në qëndër të qytetit të Libohovës, kroj i zhepës, shkëbinte Zagorjes dhe parku, që është pjesë e parku natyror të Zagorjes edhe fusha e qajupit ku gjatë viteve të fundit kjo zonë ka njohur një zhvillim edhe një lëvizje të turizme përsa i përket sektorit të turizmit malor. Shumë mirë, Vangel, në fakt, së kemi të shtojmë më shumë të gjitha uh, bukurit që ti rëndite që ka zona e Libohovës për jo vetëm edhe ku flasim në tërsi për uh, Gjirokastrën apo edhe Shtëpin Muze Kadere, Shtëpia Kadere, sigurisht që uh, është tjesht për të vlerësuar, për të knajshur gjithë bashk për faktin e interesit që po dregohet. Falem dirit shumë, Vangel, për gjitha detajet që nga këndarë sotë. Falënderim gjithashtu edhe ju uroj një ditë sa më të këndshme dhe një emision sa më të mbarë Matilda dhe Flori. Faleminderit Angel ditë të mbar të ty.